Pas humbjes së koalicionit Berisha Meta në bashkin Lezhë, kreu i rithemelimit në Shënkoll, Luj Gjoka ka dhe ndërheqen, Gjoka thot se nuk e priste rezultatin zhgënjues që morën. A i shton mëtej se Berisha ka përgjegjësi së bashku me degën e PD-së Lezhë. Falenderoj të gjithë mbështetësit. Në këto momente unë jap ndërheqjen e parevokueshme për arsye të rezultatit që ka dalë në Shënkoll. Nuk ka asnjë lloj morali të qëndrojmë më, sepse kemi humbur. Është hera e parë që humb në Shënkoll. Arsyeja është se është ushtruar terrori jashtëzakonshëm nga shteti, nga Rama. Nuk e prisnim këtë rezultat se në Shënkoll kemi dalë me 1000 vota para Partisë Socialiste, sot kemi dalë me humbje. Berisha ka përgjegjësi së bashku me degën e PD-së Lezhë. Ka nevojë për rishikim dhe të mbajmë përgjegjësi të gjithë drejtuesit e PD-së Lezhë, thot Gjoka. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.